Andaj, nëse e merë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ditën e gjykimit, nëse i merë me hulumtue dhe me mledh një kaptin se çka ka fol pejgamberi alaihi wasallam për ditën e gjykimit, kimi gjetë shumë pak. Arsyeja pse? Për shkak se këtë Korani fol për ditën e gjykimit. Merë Koranin vetëm se kimi gjetë se Allah e përmend ditën e gjykimit. Vetëm se kimi gjetë se Allahu xhallahu ala flet për ditën e gjykimit dhe për Allahu xhallahu ala. Andaj Sheikhul Islam Ibn Taymije, ai studiues i madh, kolos i madh i mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka dalë me rregull e cila është e pranuar te shumica ulemave se në Kur'an ka më shumë ditë folur për Allahun dhe për ditën e gjykimit. Pe këto shtyllave të Islamit, më shumë ditë folur për çka? Për Allahun dhe e dyta për ditën e gjykimit. Edhe akidja e sinon këta. Mësimin e Allahut, kush është Allahu xhallahu ala, mu njoftua me krijuesin absolut dhe mu njoftu se çka ka më ndodh ditën e gjykimit. Çka ka më ndodh ditën e gjykimit? Andaj ai i cili e njeh Allahun ma'rifatan haqqa, me njohje të duhur dhe din se sa është e madhe dita e gjykimit, s'ka mundësi me devijuar. S'ka mundësi me devijuar.